jemi rikthyer dhe siç e keni parë, edhe më të nëfa ka nisur një sezon të ri me një gamë të emisioneve të cilat tashmë i shtohen të gjithë panoramës, jo vetëm me nisjen që në orët e para të mëngjesit me emisionin e mëngjesit, transmetimet tona maraton, mënyra se si po trajtohet informacioni në departamentin përkatës, por edhe tek prurjet apo tek gjetjet e reja. Sigur gjithë këture ditve, të kësa kemi qenë së bashkë në transmitimet të drejtë për drejta, unë kam pasur fatin por dhe krajsin, gjithashtu që të bëj një prezentim të atyre që janë bashkuar, emrave të cilët janë bashkuar stafit të MCN-s. Së këte herë, këtë të premte, ne do të flasim për showbiznin, sepse sigurisht nuk do t'i mungoj besnik atyre që janë të interesuar, gjeneratës së re dhe jo vetëm, se na është bërë si një domos dëshmëri që herë pas here të klikojmë, shohim televizoret, marrim informacione edhe nga bota e showbiz. Në fund ditës shqiu që e kemi në gjithë këtë amullit informacioneve, lajmeve të rënda, ekonomike, politike dhe nga krimi. Do të prezentoj kolegun i cili do të më bashkohet shumë shpejt në fakt me informacionet më të fundit nga showbizi, me spektakël etj. Etj. Cilë të të shpalosi vetë, është gazetari i njohur, Ronaldo Sharka, përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje, kënaqësi veçantë të rikthehem në MCN-s, se ndryshe nga shumica, unë rikthehem në këtë televizion pas gati 4 vitesh në fakt, kam qenë në MCN në periudhën që ishte radio, dhe sot jam shumë i lumtur dhe shumë krenar që vinë në MCN TV dhe ka një infrastrukturë komplet europiane, staf të shtuar fantastik, njërës shumë pozitiv, vërda dhe shumë punëtor, dhe studio gjigande. Me një korrigjim të vogël, jo showbiz, por aty vërda, jemi më shumë të spektakël. Po mirë, vërda, këmë të korrigjo, shiko tani, jam një njëri që merem 5 ditë javës me lajme të rënda. Jo, duke diskutuar një orë për shtëpit e barit, nuk edhe shumë fa. Dhe kur vjen ti me këtë energjin të ndë, dhe ka ishë relax, sigurin që ka vëndëve shumë krajsi, ne i korrigjojnë. Tani, më thua një qik, qëfar do të bësh, qëfar do të sjellësh, do të risjellësh nga radio e dikurshme në këtë transformim të mirë në fakt që ka marrë MCN, çfarë ke menduar? Okej, para njëherë më lejo të komplimentoj për këtë transmetimin tre orar, shumë gjithmonë ka pëlqyer këtë transmetime të maraton dhe jam njëri që lajmin e lexoj, e shoh, e ndjek, se them gjithmonë është mirë ta bëjtohesh, se ku diun, mund të dali një njoftim për bombë aty në blok, ti kalon se ke lexuar e hëngër, e kupton, kështu që është mirë që njerëzit informohen. Kështu që komplimenta për këtë. Pas një diskutimi të gjatë në fakt me eprorët, me eprorin e televizionit, me bordin drejtues, që janë në MCN, rikthehem me shumë kënaqësi këtë herë për të bërë atë që unë di të bëj më mirë, që është spektakli, ngacmimi, zbërthimi e personazheve të njohur. Po, shou, po ti s'mjaftove, më aq, thash show biznes. Jo, shumë në rregull, se bëjmë shaka. Do të vi tërësisht, jo vetëm reformatuar programi që unë kam bërë ekspulsi, por do të reformatohem edhe unë si personazh. Tani, se këtu kur vinë të gjithë reformatohen. Edhe një koleg tjetër, këtë gjitha, ndryshoj. Po, au reformatohen? Po, përta shohin. Ndryshoj, tha, nga formati që kam patur deri më tani, dhe sjell një model tjetër. Sigurisht që më vjen mirë, po, shoh që vetëm unë kam betur në kornizat e lajve. Jo, ti je shumë në rregull, domethënë informacioni është gjithmonë i bukur. Ideja është, po i kemi shtuar ca nota humori dhe kemi një liri, marrim frymë deri në fund dhe kjo është shumë pozitive. Nuk kam gjithmonë pro kësaj. Ideja është të kuptojmë çfarë konkretisht do të bësh dhe çfarë dite ke zgjedhur që të ndash këtë informacion dhe të lutem që ta kuptoj më së miri, thellohemi pak, çfarë vjen ndryshe? Se nuk kur themi showbiz ose themi informacione të tilla, sigurisht që merremi pak me thashë theme, kuptojmë se çfarë ka ndodhur me ata që janë vërtet showgirl, showman, etj, etj, showman, por do të vini një këndë vështrim, do të thellohemi, do të ketë një seleksionim, do të jetë vetëm lajmi të fundit, çfarë minutë të fundit nga jeta e VIP-ave, shqiptar dhe jo vetëm? Unë ndonjëherë harroj të flasë në programin që bëj, se nga që më ndalojnë kudo, qoftë të krojët e parkimit, qoftë sanitaret, qoftë kamarierët, qoftë gjdo njëri që më shenë rrugë dhe më komplimenton për ekspulsin që më kam bërë për gati 2 vite, 2 sezone, ndonjëherë harroj të flasë. Por, dijet se qëfar kam bërë në ekspuls, ndërsa në MCN, me këtë gjithë frymë të re që është të vërdalë, me frymë të re nga drejtues të televizionit, do sjellim, e para njerë nuk e dim nëse dhemi ekspuls apo çekspuls, që do të thotë, mjaftueshim i kemi vendosur ekspuls personajëve të njërë për gati 2 vite,
Por mendojmë që është momenti në fakt për t'ja hequr këtë ekspulsin, që do të thotë nuk po e zbulojmë të gjitha, se që kuptim ka, deri tek promo, deri tek startimi, do e lëmë disa surprizat edhe për natën finale, natën e parë në fakt që nisë emisioni. Finale e përgatitjeve me nisjet, po, për dezvatorët pastaj për gjatë bësoj. Pa tjetër. Ditë them që ngjarja më rëndësishme e javës, qoftë kjo showbiz, qoftë nga kriminalistika, qoftë nga kronika zez, qoftë nga kronika politike, do trajtohet në formatin televiziv që do bëjmë në MCN, ndryshe nga çdo program tjetër televiziv, dhe këtë e them me shumë bindje, dhe këtë e them me shumë siguri, por pas zbuluar thash detajet që do i lëm për natën e parë të nisjes. Më thuaj të pak të do të kesh të ftuar, do të ketë... Do na shani, mua jo, se unë zbe pjesë fare në këtë botë, po. Do jetë aq sa soft debati, aq edhe sa njerëzit do t'jenë të lirshëm totalisht të debatojnë, siç debatojnë në kafe, aty në blok, në kafe në lagje, në kafe në fres, në kafe në studio, do më thënë për t'i dhënë shqiptarve një fash tjetër orari televizive, si që janë me të vërtet shqiptarët në përditshmëri. Pak të laj lullet, pak të truke televizive, do diskutohet vërtet, do diskutohet me argumenta, njerëzit mund të diskutojnë si të duan. Pjesa tjetër e formatit, që do tjetë gati 90 minuta, i dedikohet muzikës 100% popullore shqiptare, asaj qytetare dhe asaj popullore, që unë mendoj që... Po të po pyesësh mua, unë të kisha në vundin tënë, me këtë do të arnisja. Kam bërë shumë emisione në fakt, ku flasim për muzikën, është një territor gati i minuar, duhet kesh shumë kujdes, e s'dijes në çfarë situate mund të gjëndesh, deri tek ata që e mbrojnë me forcë mënyrën se si ka se si është bërë muzika, se s'po përdor terma tjerë, dhe ata që mbeten tradicional. Që po t'isha unë në vendin tënd, do thoja kjo është risia që vjen, sepse vërtet tregu ka nevojë për të sjellë pikërisht këto vlera dhe këto moment që ti ke kapur, besoj vetë ose i këshilluar, i konsultuar, sheshete, po e ke kapur me shumë vend, do thoja unë. Dëgjoj, unë gjithmonë në formatet e mia televizive që kam bërë në çdo lloj pune në televizion, kam pasur një miks mes traditës, mes modernës, mes rrjeteve sociale, mes asaj që në vërtet është televizioni. Do të thonë, unë i kam ofruar të gjitha. Grimca që bën sukses. Publiku, pastaj është tjetër temë, por kam parë që jo vetëm në përditshmëri që pavarësisht që njerëzit dalin, dëgjojnë MC Kreshën, dëgjojmë të reperat amerikan, në fund fare kur plejohet qyqeku në klubet shqiptare, të gjithë edhe ato që rrinë serioz, domethënë që s'duan të kërcejnë, të gjithë këtë duhet kërcyer. Dhe mendoj që është një vlerë që duhet të ruajtur në formatet televizive shqiptare. Unë kam bërë që në puntatën... Ajo do t'jetë arkiva pastaj, pra do se çfarë ne kemi, çfarë bëjmë dhe çfarë prodhojmë. Unë kam bërë që në puntatën e parë të këtij programi, me një këngëtare të ftuar, por edhe me Elisa Spiropalin, ministren e njohur shqiptare, duke kërcyer pogoniste. Domethënë, tradita e pëlqen shqiptare, tradita është shumë e bukur dhe mua vetëm më pëlqen muzika popullore. Dhe kam parë që rezulton shumë e suksesshme, jo vetëm në ekran, por edhe në atë që është matosi më i sakt i audiencës në ditët e sotme, që janë rrjetet sociale. Kështu që përveç debatit, përveç asaj që diskutohet dhe me fakte në fakte pa transmetuara, do tjetë pastaj për ta zbutur pak situatën, do tjetë muzika popullore me këngëtarët. Tani do të vazhdosh të marrësh prapë politikanët, se kam parë që ata kanë një qasje që më komod vijnë te këto formate sesa tek ne që i pyesim për punën e përditshme dhe për aktualitetin politik. Do të vazhdosh ta bësh këtë? Dëgjoj, pjesa e tretë e formatit Expulse the Checkpulse, që vjen së shpejti në MCN, i dedikohet të ftuarit special. Pra ai që është ylli i 30 minutave të fundit të programit që do të ketë në fakt rëndësinë më të madhe në program. Kështu që do të thotë personazhi që do t'ulet në kolltukun e yllit të javës duhet të jetë shumë i rëndësishëm. Që do thotë, duke nisur nga Rama, Berisha, Elvana Gjata, Noizi, për personazhe të këtij kalibri, që do të thotë, nëse kanë ekspuls, nuk mund të futen në atë lloj fashe emisioni. Pra do të jenë personazhe shumë do t'i refuzosh të gjithë shumë të lartë. Jo, jo, unë thash personazhe si këta do të ketë në emision. Pra që do të thotë do jetë një 30 minutësh, një 30 minutësh që dedikohet një yllit të vërtet shqiptar që ka shkëlqyer në kinematografi, që ka shkëlqyer në muzikë, që ka shkëlqyer në moderim, ka shkëlqyer dhe gazetari dhe pa e njohur njerëzit. Se sa vështirë është të mbash kontaktet me këtë botë, si në po e shpalos. Si e ke patur
marrëdhënie gjatë në ulje, ngritje. Po, dëgjoj, un në eksperiencën time mediatike kam preferuar të mbaj një raport me njerëzit që punojnë në media dhe me njerëzit e famshëm. Vetëm raport profesional, që do thotë ne bëhemi. Dakor, po un kam dëgjuar, nuk e njoh botën e showbizit, e pranoj publikisht këtë. Kam dëgjuar që për shumë e vështirë të marrësh Elvana Gjatën ose noizin që përmendët ju. Nëse unë e tregoj formulën, shkuptim ka. Po ju po tani na thuaj që unë kam problem që ne të shohim ty. Jemi edhe në niset e sezonit, kështu që nuk është mirë të tregojmë të gjitha formulat. Por që do të jetë një program që unë jam shumë i sigurt që jo vetëm do të jetë ai që të nesër do mbështet çdo lloj rrjeti social të mundshëm, për këtë jam shumë i bindur, por do të jetë edhe një program që do të uli njerëzit përpara shtëpisë të shtunën mbrëmja. Bukur, e mbyllim këtu. Falenderoj. Falenderoj edhe për energjitë pozitive në fakt që solle në këtë fundjavë, por prap mua do më duhet që të kthehem tek hallet dhe tek problemet. Aty ktheu sepse është vështirë të mbash energjinë pozitive në fakt se nuk e di trafike pa parë kur po vija këtu, njëri bie Boris, tjetri sap sinjal, polici që se ka mendjen, por merr frymë thellë dhe kujtoj që jeta është shumë e shkurtër dhe nëse nuk e vendosur të ikësh me një gomone në Angli, bi pozitiv në Shqipëri, domethënë dhe bëj gjërat që do. Faleminderit. Faleminderit që na ndoqi edhe me vëmendje në fakt tek sapo prisje.